Dhe e dha informatën që dhe da frasë në lirë me shkrim dhe të njëftoj të deputetë, ata shkuan dhe zgjodhen prapë për kryetarë zotin Mustafa. Po anë e për të kontestojnë këtë zirë dhe ja kemi lërë gjubatës kushtetusit që e kërdusë. A shpetëm kjo pika, ka dhe pika tjera ku kemi së kërdusë sërëm sërëm? Ne, në sërëm, nuk kemi kërku, ne kemi kërku që të zëllohet kjo procedurë dhe kushtetuta mund të vendosë. Nëse nuk prezullohet? Nëse nuk prezullohet, është vendimi i kushtetutës. Dhe më dajë njënja pas taj legitimitetin e do të shumë? Sigurisht që vendimet e gjukatës kushtetutëse ne imjojmë dhe nuk të... Asje si kemi kontestu dhe se kemi normen t'i kontestu. Me sa pyetje kemi drejtuar? Sa pyetje kemi parashpruar? Sa pyetje? Jo dërzoj materialin. Jo dërzoj materialin e shkruar medjave sonë të shumë. Ato që një pjesë në punë e kogatën në deri sa të sqarohet që është ja deri në fund nga gjykata kushtetuese. Që do të thotë që ju do të vini pjesë e punimeve të seancës nëse ata aprovojnë ta bëjnë këtë? Ne deri në nxjerrjen e vendimit të gjykatës kushtetuese tani nuk kemi arsye të shkruajmë. Çka nëse